Jemi të ndëruar të rishikues në rubrikën Opinion këtu në News 24. Një nga zhvillimet dhe një nga lëvizjet më fantastike që ka ndodhur sidomos në vitin e fundit në Shqipëri ka qenë ajo që mban logon e fundjavës ndryshe. Një grup të rinjsh të cilët duke solidarizuar, sensibilizuar për raste vërtet ekstreme të fatkeqësisë dhe të varfërisë së familjeve të ndryshme kanë bërë të mundur që këtyre familjeve përmes ndihmës sigurisht edhe të komunitetit që ka mundësinë të dhurojë diçka ose të jap diçka, të fal diçka këtyre njerëzve. Një veprimtari vërtet për të admiruar, por që një veprimtari që është udhëhequr nga persona me zemër të mirë, me vullnet të mirë dhe me dëshirën e mirë për të dhënë buqësieshje dhe për të falur shpresë tek ata njerëz që nuk mungojnë. Njëri prej tyre është edhe Arbër Hajdari, i cili është pikërisht drejtuesi i fundjavës ndryshe. Arbër, ju shtuam mua sot. Arbër, faleminderit që pranove ftesën. Faleminderit ju. Atëherë do doja shumë të flisja pafund për fundjavën ndryshe, një projekt që unë vetë kam ndjekur gjithmonë nga afër dhe kam simpatizuar fort dhe kam dashur t'ju falenderoje drejt për së drejti për atë çka bëni. Sot mbas një viti, a mund të bëni një analizë çfarë efekti ka patur angazhimi i fundjavës ndryshe tek familjet pa diskutim që kanë patur nevojë? Unë ju falenderoj shumë për promovimin e veprave të mira. Askush nuk e mendonte që fundjava ndryshe do të vazhdonte javë pas jave, çdo fundjavë, duke mbledhur ndihmë në ndihmë të njerëzve në nevojë. Nuk do mund të arrinim pa mbështetjen e medias, pa suportin e medias për të përhapur lajmet. Sot arrim ndaj mes nesh lajme shumë të gëzuara. Kemi xhiruar rreth 1.2 miliard lek. Këto janë para, janë ushqime ose të mira materiale të kthyera në shifrën e para. Jemi shumë të lumtur dhe sot kemi rreth 1900 aktivist vetëm në Tiranë, cilët janë pjesë her pas hershme në ndihmë të njerëzve nevojë. Numërojmë 6 shtëpi të ndërtuara për familjet nevojë dhe tani jemi të fokusuar në çështjet e arsimit. E kuptoj. Arbër, është Shqipëria, janë shqiptarët solidarë dhe janë sensibël ata për situatën problematike që kanë shumë familje shqiptare dhe si reagojnë përball kësaj situate shqiptare, sigurisht duke referuar eksperiencës tuaj. Me sa kemi kuptuar ne, shqiptarët janë ai lloj populli që kur e kuptojnë se realisht ajo që ata dhurojnë shkojnë në vendin e duhur, janë një popull shumë pamirës. Dhe duke menduar që ne jemi një vend i vogël por me zemër të madhe, mund ta kuptosh qartë që në këtë kohë vështirë të dhurohet rreth 1.2 miliard lek për këto njerëz nevojë është shumë. E kuptoj. Cilat kanë qenë vështirësit, pra kur e nisët, si e ideuat ju fundjavën ndryshe, si vendosët dhe si besonit se kjo do të funksiononte dhe do të jepte efektin që po thoni, 1.2 miliard lek të xhiruara në një vit, pra të dhuruara praktikisht. Të dhuruara. Ne kemi llogaritur në kosto, të qoftë mjat materiale nga njerëzit e tjerë. Fundjava ndryshe ishte një pjesë e asaj që unë bëja në jetën time personale dhe duke qenë se s'kisha fuqi të ndihmoja të gjithë njerëzit, vendosa ta bëj publike me miqtë e mi. Pasaj, javë pas jave, duke më bashkuar miq, pati një bum mediatik, pati personazhe publik që merrin pjesë në fundjavë. Ne bëjmë vetëm rolin e ndërmjetësit, njerëzve që duan të ndërrojnë tek njerëzit në nevojë. Ne duam që të përmirësojmë shoqërinë tonë, duke i bërë njerëzit të dhurojnë, do të ndihen më mirë dhe jam shumë i sigurt që të ndihmojmë njëri tjetrin, kjo do ta bëjë vendin tonë më të mirë. Dhe realisht ne po prekim një pjesë të mirë të shoqërisë, vullnetarisht po ngrihemi në të gjithë Shqipërinë. Kemi bërë marrëveshje bashkëpunimi me të paktën 12 bashki në rang vendi, duke filluar nga Shkodra deri në Sarand. Marrëveshjet e bashkëpunimit parashikojnë shërbimet sociale për të na dhënë të dhënat se ku ndodhen këto familje, që grupet tona të vullnetarëve t'i verifikojnë dhe të vinë ndihma të një herë pas hershme. E kuptoj. Arbër, ju i ndihmoni këta njerëz, sigurisht ata e marrin dhe e përftojnë këtë ndihmë dhe për ato më shumë se sa ndihma ndoshta është fakti që vëmendja ndaj tyre nuk mungon. Por a përfundon kjo ndihmë në këto momente pra kur u jepet ndihma dhe nuk ka më vëmendje apo ju bëni çështë mundur që këto çështjet më pas përpos zemrës madhe të vetë shqiptarëve shoqërisë civile të kenë një vëmendje tjetër, pra një vëmendje të vazhdueshme që mund ta jap vetëm shteti në këtë rast. Ne sot kemi 2500 familje. Numërojmë 2500 familje që ne rikthehemi çdo muaj pasi ne kemi qenë ditën e parë. E kuptoj. Sasia e ndihmave që ne dërgojmë këto familje janë familje që e kanë shumë vështirë për ta përballuar jetesën, por po flas për një nën me 3 fëmijë apo për një plan
plak që jetoni vetëm. E kuptoj. Dhe ti t'i ofrosh një punë është jashtëzakonisht shumë e vështirë, qoftë sepse është edhe, pamundur. Edhe për largësisë ku jetojnë. Ne rikthehemi çdo muaj këtyre familjeve, pra i mbajmë të karikuara për një periudhë gjatë dhe ne nuk jemi vetëm te ushqimet. Fundjava ka nisur te ushqimet dhe tani nuk është vetëm aty, është tek arsimi, kemi figura publike, kemi njerëz të thjeshtë cilët paguajnë kurse, paguajnë shkolla, i ofrojnë mundësi nga më të ndryshme njerëz. Për fëmijët ose për fëmijët në nevojë. Pse edhe për të rriturit që ndoshta. Kemi pasur bashkëpunime me spitale private që nuk po e përmend emrin, që ne po bëjmë vizita mjekësore në familje për gjithë individ që nuk kanë mundësi të lëvizin nga shtëpia. E kuptoj. Po krijojmë një sistem, qoftë dhe duke bërë marrëveshje bashkëpunimi me studie ligjore, ku ofrojmë shërbimet për njerëzit në nevojë pa para. Nëse nuk ke mundësi të marrësh një avokat, ti mendon se të kanë hyrë në pjesë, mund të drejtohesh fundjavën e dyshe dhe ne sjellim një avokat pa para. Sepse familjeve në nevojë, familjet e varfër pa diskutim, ndoshta u hyet edhe më kollaj në hak dhe ata janë pamundur për të përballur. Patjetër që po, kjo është diçka që është punuar me vite për të hyrë në pjesë njerëzve në nevojë, por nga krau tjetër shumë për njerëzve në nevojë nuk përfitojnë ndihma ekonomike për shkak se nuk janë të informuar se si aplikohet për një ndihmë apo kanë një pjesë të tokës diku në një mal dhe për shkak të kësaj dalin që janë pronar të një tokë dhe nuk përfitojnë ndihmë ekonomike. Gjithashtu ne bëjmë edhe rolin e ndërmjetësit për ne kemi parë në zyrat e punës, të cilat janë punët dhe ne ja propozojmë njerëzve ku shkojmë nëpër shtëpi. Shumë njerëz nevojë nuk e kanë idenë se ku janë zyrat e punës apo që aty mund të ketë punë për to. E kuptoj. Arber, nuk është, besoj, bjem dakord, nuk është thjesht mundësi nevoja për t'i dhënë pak bukë ose bukë të përmuajshme këtyre familjeve, por është edhe nevoja ose lind natyrshëm nevoja që këtyre familjeve t'u japësh një dorë që ata më pas fillojnë të ecin vet. A ndihet ky trend tek familjet që ju keni ndihmuar? Pra ka familje që nga skamja që kanë patur tashmë ndoshta kanë një tjetër vizion për jetën, për mënyrën se si mund veprohet, për mënyrën se si mund punohet. Unë mbajmë mos gabojmë një rast që keni patur në Tiranë, ku ju keni ftuar ose keni ndihmuar njerëz që kanë edhe një ekonomi të vogël duke punuar tokën e tyre, sepse edhe atë kishin të pamundur, në mos gabojmë. Patjetër. Shiko, ne synimi jon për të gjitha këto familje është që ne t'i trajtojmë deri në dalje të varfërisë. Pikërisht. Ne numërojmë një numër të konsiderueshëm të familjeve që kanë qenë pjesë e shërbimit social, pra merrin ndihmë ekonomike. Dhe që sot nuk e marrin. Nuk e marrin sepse konsiderojnë si njerëz me tokë dhe me pasuri të caktuar që mund gjenerojnë. Nuk e marrin për shkak të ndihmës për një periudhë 7-8 muajore që ne i kemi dhënë. Duke filluar që nga rregullimi i ambientit, një shtëpi që ka qenë në një gjendje katastrofë, duke filluar që nga fëmijët në shkollë apo problemet e Kjo është një gjë e mirë apo gjë e keqe se nuk arrita identifikojmë? Kjo është gjë e mirë, se kjo është gjë e mirë, pra sepse mendon se mos është një problematikë që meqë ju po ndihmoni ne ku ju ndihmojmë. Kan dal nga varfëria. E kuptoj. Pra ka raste konkrete që dalës. Kemi një numër të konsiderueshëm familjeve që kanë dalë nga varfëria. Pra nuk ka nevojë sot as për ne. Dikush në shënjim punë, biznesi është më shumë i prirur për të na ofruar neve vend të punë, për na thënë që po, ne kemi vend të punë për këto njerëz, dhe ne po në atë zonë ku njerëzit nevojë jetojnë, i lidhim po me këto biznesmen të cilët kanë kërkesa për njerëz në punë. E kuptoj, një punë që pa diskutim flet vetë, në sidomos në një vit të analizave. A për ti edhe student i Universitetit Luarasi dhe pikërisht kam përshtypjen duke referuar eksperiencës tënde fantastike dhe të suksesshme, pse jo, le ta quajmë kështu, drejtuesit e universitetit kanë besuar ty që të udhëheqësh një projekt për politikat sociale, sepse Luarasi pra nuk kërkon të jetë thjesht vetëm një institucion mësimdhënie, pra një raport normal mes universitetit dhe studentit, po kërkon që përveç angazhimit të shkollë, studentët kanë edhe një tjetër hapësirë ose një tjetër qasje në raport me komunitetin ku jetojnë apo jo. Patjetër. Un kam rreth 3 vjet që jam pjesë e Universitetit Luarasi dhe vazhdoj të jem aty. Jam duke marrë përsipër të udhëheq pjesën e politikave sociale në universitetin tonë, e cila do të ketë një fokus shumë të rëndësishëm. Ne duam që të gjithë studentët, pra shokët e mi dhe shoqet, ta kuptojnë që politikat sociale duhet të jenë pjesë e jetës së individit. Dhe për këtë gjë ne jemi duke hartuar disa projekte, të cilat me fillimin e universitetit do të zbatohen dhe politikat sociale do të jenë të ndjeshme tek fakulteti jon gjatë çdo muaji. Gjithashtu kemi menduar që midis fëmijëve në nevojë, të atyre familjeve që ne i kemi verifikuar, pas një provimi që universiteti do të bëjë, do t'i ofrohet edhe një bursë plot, që do të quhet bursa ekselencës. Pra, ne duam që këtyre fëmijëve në nevojë që realisht mësojnë, dhe duam që të kenë një të ardhmë tjetër në vendin e tyre, t'i japim mundësinë të mësojnë ata njësoj si ne, në kushte të mira dhe pse mos të ngrihen.
E kuptoj, po si do të bëhet identifikimi i tyre? Pra, do të ketë një joint venture, po themi mes fundjavës ndryshe dhe Universiteti Luarasi? Patjetër. Do ketë një campaign, do të ketë një kampionat midis fëmijëve nevoj. Ne kemi njerëz zakonisht shumë raste, kemi shumë fëmijë të rrituar që duan të mësojnë, për shkak të problemeve financiare nuk janë sot nëpër shkolla. Dhe ne do bëjmë një kampionat për këto fëmijë, pra do t'i vëmë në sytë e mësuesve, në sytë e pedagogëve. Kampionat që ka të bëjë pikërisht me kurrikulën e universitetit. Patjetër. Dhe në përfundim fituesi do të marrë një bursë plot. Dhe kjo gjë nuk do të bëhet vetëm një herë. Por do tjetë në... Realisht, ai fëmijë, ai student që e meriton, do të marrë. E kuptoj, kjo është një asistencë e parë që e ofron Luarasi, por kur flasim për zhvillimin e një sistemi të mirëfillit politikës sociale nga një universitet privat, çfarë nuk kuptojnë konkretisht? Çfarë mund bëhet më shumë, pra, përveç sensibilizimit studentëve që ka, por si mund të ngarnohet më shumë, si mund të shohet më tej kjo? Universiteti Luarasi, gjithë studentët në mënyra të ndryshme kanë qenë pjesë të fundjavës ndryshe. Dhe unë këtë e them me kënaqësi për shkak se më vjen shumë mirë që studentët, pra shokët, më kuptojnë për këtë që bëj dhe janë bashkuar. Dhe pjesë e atyre politikave sociale që unë e kam llafin është diskutimi, qoftë nëpër tryezë, se si mund të zgjidhet varfëria, qoftë fundraising në mënyra ndryshme për njerëz të ndryshëm në nevojë. Dhe kjo nuk do jetë thjesht për pasqyrën e universitetit, por kjo do jetë diçka reale, do jetë diçka e vazhdueshme për të ardhur ndihmë këtyre njerëzve në nevojë. Është shumë e rëndësishme që studentët kuptojnë se çfarë rëndësie kanë politikat sociale. Dhe prandaj ne për këtë jemi në proces të sipër të hartimit të një plani vjetor për politika sociale. E kuptoj. Siç e kujtojmë, siç e dimë gjithë, pra Luarasi ofron është fokusuar sidomos tek 2D, konkretisht tek juridiku edhe tek ekonomiku. A do të ishte mirë pra që pjesë e temave, e provimeve që kanë këta studentë, qoftë ekonomik, qoftë edhe të juridiku, të ishin ndoshta për student juridik të ofronin paketa të mirëfillta ligjore për të asistuar, siç e përmendët edhe unë javën në rastin e fundjavës ndryshe, apo qoftë edhe për studentët ekonomikët që ata të bënin tema ose teza për zhvillimin e mikrobizneseve dhe për t'i vënë këto në dispozicion të këtyre familjeve nevoje. Është pjesë e këtij procesi, i cili po punohet me kujdes dhe do të finalizohet me fillimin e universitetit. Jemi në prag çështje dite për të filluar programin. Unë di të them se me mund këta të ri, që janë jo vetëm unë, po fytyra e Luarasit, do të jenë individ cilët do përkrahin jo vetëm fundjavë ndryshe, po të gjitha nismat që kanë për synim ndërgjësimin e shoqërisë shqiptare, drejt bamirësisë apo edhe kryesisht ndihmën e familjeve në nevojë. E kuptoj. Ndërkohë, duke u kthyer dhe duke i lidhur të dyja raste, pra qoftë fundjavë ndryshe, qoftë edhe angazhimin politikave sociale të Universitetit Luarasi, Në pikën që jemi, çfarë ndodh konkretisht? Cilat janë nevojat reale? Akoma ka nevojë për familje që duhet ushqehen dhe më pas të kalojnë në stadin tjetër të avancimit? Pra, është kaq e varfër Shqipëria arbër? Gjendja është më keq se unë se çka kisha imagjinuar. Në fakt ne nuk kemi akoma një dhënë zyrtare nga pikërisht, pra, apo krijoni një database? Patjetër. Ne kemi të çdo familje që ne verifikojmë, kemi database ton, një database i zgjeruar në mënyrë që ne çdo 3 muaj bëjmë një raport për të marrë vesh shkaqet, pse familja është në gjendje dhe cila është nevoja për të dalë nga situata. Gjendja është jashtëzakonisht më keq se kisha imagjinuar. Tani që jam në brendësinë të kësaj gjëje, po bredh nga cepet e Shqipërisë në cep tjetër, gjendja është me vërtet problematike, ka familje që nuk kanë vënë kur dorë në shtëpitë e tyre dhe nga momenti në moment mund t'i shembet dhe ushqimi është luks. Domethënë kemi akoma familje që ushqen me bukë me ujë. E kuptoj. Cili është ai që është pengesa juaj kryesore për ta zgjeruar sa më shumë ose për të qenë sa më konkret në nismën tuaj arbër? Ne kemi nevojë që shteti është pengesë apo mundësi për zgjidhje? Shteti nuk është pengesë, por shteti ka disa ligje që të pengojnë. Thën kjo. Po. Shteti thotë që këto janë ligjet dhe unë nuk të ndihmoj dot më shumë se çfarë shikon ligji. Ama ka disa ligje që ne do duam shumë të iniciojmë për të vënë dorë. Për shembull është ligji që nëse një biznes do të dhurojë për njerëzin nevojë, ai duhet t'ia faturojë sikur ai ka shitur. Sikur e ka shitur. Nuk ka asnjë lloj tolerancë ndaj kësaj gjëje. Ndërkohë, ligji për ndihmat humanitare që vijnë nga shteti, un kam një person që do të më sjellë 100 shtretër ose 30 ton makarona. Dhe ai person për këtë do të paguajë dogan. Pra ligji nuk e parashikon këtë pjesë. Ka shumë probleme ligjore që nëse rregullohen në vullnetin e të gjitha palëve, dhe neve mund na thjeshtohet procesi ndihmën e nevojë, por realisht
Këto familje nuk është problemi fundjavës ndryshe. Ky problem është gjithë shoqërisë shqiptare. Dhe këta individ, të cilët janë në krye të institucione, janë njerëz të cilët kanë përgjegjësi për këto njerëz. Kanë përgjegjësi qoftë ligjore, qoftë morale. Janë pjesë e kësaj shoqërie. Ky vend nuk do të bëjë kurrë përpara nëse nuk zgjidhet problemi i varfërisë. Dhe varfëria është jashtëzakonisht shumë e madhe. E kuptoj. A keni përgatitur ju një draft, ndoshta draft propozimesh për të paraqitur qoftë tek ministritë e linjës apo qoftë deri edhe në kryeministri për të patur pikërisht pra një lloj shmange ose një lloj ndihme ligjore për këto pengesa që ju konsideroni dhe janë të tilla. Po, ne jemi në hartimin në propozimin e hartimit të një projekt ligji që shpresoj se do kemi vullnet nga palët për të bashkëpunuar, dhe shumë shpejt juristët e fundjavës po merren me dorëzimin. Por duhet jemi të kujdesshëm, duhet bëjmë diçka që jo të ndihmojmë për momentin dhe më pas grupet e abuzimit, NGO-t që janë lojë të përfitojnë nga kjo gjë. Se prandaj ligji është bërë në këtë formë për të mos lënë mundësi individëve abuzues për të përfituar. E kuptoj. Harper, mos më mbet vetë se të falenderoj shumë nga zemra për gjithë angazhimin tuaj qytetar në fundjavën ndryshe dhe suksese në projektet dhe politikave sociale që parashikohen pikërisht për zhvillohen nga Universiteti Luarasi. Unë ju falenderoj edhe një herë që mbështesni këtë shoqëri, sepse kjo shoqëri unë mendoj se ka realisht nevojë për nisma të tilla, për energji pozitive. Dhe media është një faktor i rëndësishëm në këtë lojë. Gjithmonë një kënaqësi. Harper, faleminderit. Të nderuar të shikues, isha me zotin Harper Hajdari, drejtuesin e projektit Fundjavë Ndryshe Studentë Luarasi, folëm pikërisht për dy projekte të ngjashme, ku njëra pa diskutim ka avancuar më shumë, që është ajo Fundjavës Ndryshe, dhe ne gjithë e njohim përmes asaj se çfarë ka bërë sidomos në një vit, në vitin e fundit, por edhe për atë se çfarë parashikon pranë Universiteti Luarasi të bëjë, duke referuar pikërisht eksperiencës fantastike të Fundjavës Ndryshe për zhvilluar komat dhe për të dhënë një mundësi gjithmonë atyre që kanë nevojë. Ata kanë gjithmonë nevojë dhe ne duhet të jemi aty. Do të ritakojmë më vonë.